Shumica e partive politike në vend janë zotuar se në listat të kandidatve për deputet nuk do të bëjmë pjesë ata që kanë probleme me ligjin. E deri të shtunën e 16 janarit, subjektet politike do të kenë mundësi t'i përpilojnë listat dhe t'i dorëzojnë ato në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pavarësisht se partitë politike thonë se janë të fokusuara në kuadrot e reja, shumë prej figurave me të vjetra politike pritet të jenë pjesë e këtyre listave. Levizja vetëvendosje thotë se synon që në legislaturën e re të ketë kandidat pa akt akuza e që përfaqësojnë qytetarin. Sikur se në të kaluarën, Levizja vetëvendosje do të kujdeset që përmes deputetëve të saj të respektojë nivelin më të lartë të përfaqësimit të qytetarëve në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe integritetit të këtij institucioni. Edhe nga Partia Demokratike e Kosovës janë zotuar se në listat e saj nuk do të jenë pjesë asnjë kandidat që ka akt akuzë aktive, duke thënë se një praktikë të tillë e kanë përdorur edhe në zgjedhjet e kaluara. Lista e Partisë Demokratike e Kosovës do të jetë lista më e mirë me kuadro të reja, gjithsesi edhe me njerëz me integritet tepër të lartë profesional, po do të themi edhe integritet personal, të cilët njerëz që nuk kanë shkelur ligjin, që nuk kanë akt akuzë apo nuk janë dënuar nga gjykata vendore apo ndonjë gjykatë tjetër. Ndërkaq nga Lidhja Demokratike e Kosovës paralajmërojnë kuadrot e reja në listën e deputetëve, derisa thonë se në këtë listë nuk do të ketë kandidat që kanë shkelur ligjin. Nuk kemi vendosur në listat tona njerëz që kanë pas probleme me ligjin, edhe për fatë mirë jemi një hap para për këtë, nuk është sfidë për neve kjo. Njëjtë sikur partitë e tjera, edhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës kanë thënë se në listën e saj nuk do të ketë kandidat që kanë probleme me ligjin. Do të ketë edhe kandidatët cilët kanë qenë edhe në legislatura tjera, sepse kanë dëshmuar me punën e tyre se e meritojnë të jenë pjesë e listës, dhe do të jetë një listë reprezentative për Kosovën. E besoj që Alianca pikrisht duke pas parasysh një listë të mirë të kandidaturës, do të ketë edhe një prezencë në parlamentin e Kosovës më të madhe se sa që e ka pasë. Ndërkohë, Instituti i Kosovës për Drejtësi para pak ditësh kishte publikuar raportin sipas të cilit janë evidentuar 298 akt akuza që janë ngritur kundër 216 politikanëve, nga të cilat 210 raste akt akuzat janë ngritur gjatë kohës kur ata kanë qenë duke ushtruar pozita zyrtare. Ehad Miftara nga ky institut thotë se 70% prej tyre akuzohen për korrupsion. Mi 190 raste ta deputet, këta ministra, këta zyrtarë të lartë, kryetarë të komunave, nuk është se kanë respektuar vendimet e gjykatave, apo atë që ka përfaqësuar integriteti i zyrës, duke dhënë ndërheqje, apo duke u shkarkuar, por kanë vazhduar në njëjtën kohë të udhëheqin, edhe në njëjtën kohë të akuzohen, apo të marrin pjesë në personca gjyqësore në kapacitet, shumicën e rasteve si të akuzuar për vepra penale korruptive. Prej 298 akt akuza, vetëm 8 politikan kanë dhënë dorëheqje, derisa në 8 rastet e tjera, politikanet janë larguar nga epruret pas ngritjes së akt akuzave ndaj tyre.